Ajo ishte e njohur vetëm në rrethin artistik letrar për poezitë e saj, derisa erdhi libri Vrima, që do ta bënte Rita Petron të njohur për publikun e gjerë, dorëshkrim të cilin ja besoi ta lexonte bashkëtuesit të saj Latifit. Ritën jemi mësuar që ta dëgjojmë të flasë për dashurinë pa doreza, me sinqeritet për tema madje delikate, apo që për mendsinë shqiptare mund të konsiderohen tabu. Por të jeta është treguar nga njëra anë pa drejtë, nga ana tjetër me plot mirësi, një ndarje e kthyer në forcë dashurie. Themeluesja e shtëpisë botuese Albas do të sprovojë sërish me largimin e njeriu të saj të dashur, Filipit. Një vit pa ty, një vit frymëzimi me ty, e shtuna e zeze një viti më parë u kthye sot në një të shtunë të bardhë gjatë përkujtimit tënd, prof. Rrethuar sot mes atyre që unë i quaj familja ime e dytë, atyre që më bën mbështetja ime kryesore për gjatë këtij viti të vështirë për mua. U përlotëm mes buzëqeshjeve tek shihnim ato kujtime fiksuar në foto e video të gjithë së bashku, tek teksa uronim njëri tjetrin me një gotë verë para, tina buzëqeshje e përshëndetje me dorën lart nga ekrani i madh. Përpos dhimbjes, Rita vazhdon të buzëqesh çdo ditë jetës, triumfuese ndaj saj për dashurinë që merr nga puna, miqtë dhe familjarët. Energjia jote për ta parë gjithmonë botën me ngjyra mua më ka surprizuar për te celularit dhe postimeve të tua. Ka një sekret për këtë forcë tënde për të thënë që kjo është jeta edhe me humbjet, edhe me rrëzimet, po ama jemi këtu për të ndarë sukseset. Unë mendoj që me Rita e parë i takon prindërve të mirë, pavarësisht se nuk i përmend shpesh, po mendoj si ju përket atyre pasi na arritën me këtë mënyrë që ta shikojmë edhe vdekjen, edhe domethënë vdekjen dhe gjithë vështirësitë e jetës si shohim si pjesë të jetës. Dhe që na arritën me të vërtetë me shumë dashuri mua dhe motrën, sikur na vunë një lloj peshore, dashurina e dhan fiks të barabartë, ndërsa na trajtuan në mënyrë të veçantë, sepse unë isha natyrë tjetër, isha si çun, në mungesë të çunit familjes, ndërsa motra ime edhe sot e kësaj dite vazhdon si thua traditën e prindërve. Dhe është shumë bukur kur prindërit të trajtojnë me një liri mendimi. Unë këtë do ta quaja gjën më të madhe. Pra ishte një fat, por ama unë mendoj se nuk është vetëm çështje fati, sepse po s'luftove për ditë, se ndonjëherë zgjedhjet tona janë ato fati ynë është dhe ajo çfarë zgjedhim ne. Se mund të kisha fatin që të jetoja në këtë familje, po asnjëherë nuk jam dakord me ata njerëz që gjithmonë ankohen ose i vënë gishtin prindërve për këtë je fajtor ti, për këtë je ti, ti më bëret zgjedh të shkollë, ti më bëret zgjedh të punë. Mendoj se është një gabim shumë i madh. Dhe fatkeqësisht kronika e zezë në Shqipëri është plot me këto reflene. Po, se në fund të fundit ne jemi ajo çfarë zgjedhim ne. Dhe vërtet mund mos jemi dakord me prindërit, po tani jemi persona të rritur dhe duhet bëjmë zgjedhjet tona në fund të fundit. Edhe unë nuk po e bëj jetën siç e bën prindërit e mi. Unë zgjodha një mënyrë jete tjetër. Pamarsisht se ata ishin një çift që edhe në lagje i quanin çifti i lumtur, unë zgjodha të jem ndryshe çifti i lumtur, jo në mënyrën e tyre tradicionale. Pra, dua të them që duhet shkëputemi pa nga prangat e varësisë dhe të krijojmë atë gjën tonë. Dhe kur ti krijon gjën tënde, ajo të shijon shumë. Edhe kur gabon, prapë shijon se thua mësova diçka. Pra gjithmonë kshu i kam parë gjërat. Është e vështirë që njerëzit ta përfitojnë këtë klim se të prezentova si zonja që thyen tabu, po unë e di shumë që ti si ke fare si misione për të thyer se ti kështu je. Kjo është Rita, por edhe tani që flasim, njerëzit e kanë frikë të flasin edhe për vdekje, njerëzit kanë frikë edhe të shkruajnë gjëra të ndjera, mbyllen atë zimsinë, zymtësinë e zis. Te ty gjeta edhe në atë moment ndarje, her pas here kujton të ndjerin, ishte një vjetori tani, mesazhe dedikuara. Shiko, unë është shumë mirë edhe Ermal, unë edhe ndarjen, edhe atë që quhet divorc dhe gjithë gjërat e tjera. Në Shqipëri gjëja kam më e rëndë kur flitet për vdekjen është luj vendit. Edhe domethënë po, në atë mënyrë dhe vërtet ishin shokuese sidomos momenti sepse unë gjithmonë e them këtë gjë dhe nuk kam as frikë as turp ta them, që më parë kisha menduar ndarjen. Se kur vdekje nuk e kisha menduar, nga që ishim shumë mirë, shumë vital, shumë energjik. Do thuar pse mendoj ndarjen kur kishit një lidhje të bukur. Mendoj se te karakterit e forta në një erë janë më të fort edhe për ndarje kur vjen puna se karakterit e dobët, sepse
Njerëzit me karakter dobët krijojnë më shumë lidhje varësie. Ata që janë me karakter fort thotë, unë kshu jam, mund të dua shumë, por këtu nuk puqemi bashkë dhe mund mos jemi edhe më bashkë, se janë persona të pavaru. Ky është gjithaj problemi. Dhe sa herë më pyesin, gjithmonë them këtë gjë. Pastaj e shoh, jo se jam besimtare, kristiane ose si mundet si përjetojnë vdekjet, për shumë mendimi se do të takohen pas vdekjes. Nuk është se jetoj me një gjë të tillë që do ta quaja iluzion, por ama jetoj me këtë gjë që buzqesh nga energjia që më ka lënë i dashuri im. Ne buzqeshim edhe në punë, edhe kur bëm atë përkujtimin, e bëm në një mënyrë të tillë dhe unë e bëra që të buzqeshnim. Edhe të lotosh nuk ka asnjë gjë të keqe, por duhet buzqeshësh dhe thua jam e bekuar se në jetë provova këtë gjë. Takova një partner të tillë që na u puqën yjet. Dhe prandaj them që duhet ti mendosh, jo të mallkosh, jo vetëm të mallkosh pse ma solle vdekjen. Por shumë zonja, për shembull Rita, nuk e di pse shkuam këtu, pa me ty është gjithë libri i hapur edhe diskutimi, ke në mend 1 milion gjëra të tjera, i thash gazetarëve të mia, Meritën është e pa mundur të bëj një skenar se do ta thyej, po bë mund ta njeriu që thyen skenare, po në Shqipëri njerëzit e zonjat kur humbin partner vishen në të zeza, shkëputen nga çdo aktivitet, mbyllen atë zymtësinë e tyre, ka ardhur koha ti thyem dhe këto bariera sociale. Po, unë mendoj se ka ardhur, nuk jam e vetmja. Jo, absolutisht. Por, do me thonë si, do mos zonja në vënde urbane, po jashtë, pa tjetër, dhe po të mendosh, pikërisht kjo gjëja e zezë është vetëm një shenje jashtme, sepse unë jam e bindur që ato zonja që këtë shenjën e zezë më tepër, robën e zezë mbajnë edhe për të tjerët, po në thellësi të vetes, vetëm ato e din se sa mund të vuajnë nga një vdekje e partnerit, vetëm ato e din se vuajnë apo nuk vuajnë, se cili prej nesh e di vetë. E vërtet është. Sepse mund të ndodhi që dhe nuk vuajnë fare dhe përpiqesh të bësh edhe jetën tënde, ama robën e zezë nuk e hiq nga trupi. Duket një lloj falsiteti, duket një lloj hipokrizie dhe nuk duhet të bëjmë gjëra për tjerë, duhet bëjmë ashtu siç i ndjejmë. Këthe në një intervistë të ndën, unë lexova online, nuk e di nëse ka qenë për një nga mediat e shkruara, nuk po them mision i Ritës, po doje herë pasere të prishe këtë balancën e hipokrizisë madhe masive në Shqipëri, e të paf dhe hipokrizisë vës njëri tjetrit. E ndje gjëpone më shumë që jemi shumë hipokrit, Rita? E dipse e ndje dhe më vjen shumë keq që e ndje dhe ke pjesa intelektuale ose pjesa mediatike njerëzit të cilët dalin që kanë ca misione. Do duar trokisje suksesin e Ermalit, dhe pse njerëzit, kur Rita bën diçka të mirë, nuk e duar trokasin, po gjejnë një skuq të errët për të thënë, më mos e Rita ose Ermali. E di atë, shpreha më e bukur është njeri i fort dhe i madh, nuk është ai që i ri pran tjetrit kur i ka ndodhur fatkeqësia, sepse në thellësi të vetes, instinktivisht ti mendon, shqyr që s'më ka ndodhur mua. Jo se gëzohesh që i ka ndodhur atij, po në thellësi të vetes je ke më kollaj të rishafur dhe është shumë vështirë të gëzohesh me suksesin e tjerëve. Kjo është biologjike, është instinktive. Por disa njerëz nga formimi që kanë, nga ambicjet të cilat i kanë bërë shumë të vegjël, atëherë ata çfarë bëjnë? Fillojnë godasin, fillojnë hedhin gur, hedhin bal, të rinë, sidomos dhe me të rinë që gëzojnë. Po, po. Dua të mbjetoj bukur në raport me kurthet që na ngrihen prej hipokritve dhe të paftëve. E kisha deja vu si citat, po e lexova dhe mendoj që ka arritur... Kurthe, na ngrehen kurthe, hipokritët edhe të paftët, të ngrejnë gjithë kohën kurthe, po që unë mendoj kjo s'do thotë që ne duhet na iki buzqeshja dhe dëshira. Apo energjia, apo forca jo. Po, nuk duhet na iki. Ky është gjithë problemi. Prandaj fola për karakteret forta. Ti mund të mbasësh, edhe pa drejt, edhe në njërë kur japim këshillat fëmijëve ose të rriturve, sepse në njërë themi, u si mund t'i ndodhi një pa drejtësi fëmijës. Po, edhe fëmijës do të ndodhi pa drejtësi. Dhe fëmijët e shofin që trajtojnë ndryshe, mund trajtojnë ndryshe në një klasë, dhe i thotë, ky është djali filanit, dhe mësusja, kjo ka ndodhë gjithmonë, edhe në kote verit, dhe në kote sotme, dhe a i trajtojnë ndryshe, po, sepse do bëjnë edhe ata të fort, dhe ata do të mësojnë, se të rriturit gabojnë dhe ata do të mësojnë se trajtojnë në një mënyrë ndryshe nga tjerë dhe kjo do t'i forcojnë dhe do t'i bëjnë që të mbijetojnë dhe që të derisa ata arrijnë pikërisht atje ku ata kanë qëllimin e tyre për të arritur patjetër. Më kujtove prapë xhaxhi Enver dhe energjia jonë në bisedë, ka thënë ndoshta shkrimet e para kanë qenë kur do duhet të shkruaje për partinë dhe xhaxhin Enver. Po, kam qenë e sinqertë se shumë veta thonë, unë s'kam shkruar kur bilet e ata që i kanë pasur botuara, thonë, oh, po se mbaja mend, unë kam haruar, nuk është e jonë. Normal na vinin që të shkruanim gjëra të tilla,
Po për fatin tim, sepse unë kam haruar shumë gjëra, një mësuesja ime kujdestare mrekullueshme zhurgjita që do ta quaja ëngjël, e mendoja në atë kohë dhe lidhet me mua në Facebook. Unë kisha botuar diçka që ajo e quante që ti ke thyer tabu me këtë dhe më bënte një mesazh. Më kujtohet në klasën e 5 ti do dilen ta bën deri, mirë po kishe shkruar sa gjëra që i shkuan drejtoreshës së shkollës. Dhe nga kjo pikni, ajo e mbante mend. Dhe që thirën mamën time, dhe thot, ti e ke bërë këtë gjë, dhe atëherë u kujtoha për gjitha, dhe ka qenë piknisja e librit të cilin jam duke shkruar. Për tregu se sa, jo vetëm regjimi, se në çdo kohë njerëzit, ka njerëz cilët e ka në gjak atë pjesën e spiunllëkut, por që ne i provojmë që fëmijë disa gjëra, dhe që normalisht duhet i mësojmë fëmijët dhe të rinë që janë edhe këto gjëra. Vazhdojnë shqiptarët janë të lidhur ngushtë me spiunllikun, e ndjen këtë gjë? Po, e ndjen shumë. Do me thënë ne justifikohemi në kota e verit, po dëgjoj, është një shprehje e mrekullueshme që kam përshtypje që e ka thënë Azë Plumbi, ruhet që Rita në rrëfimet e saj se ka frikë se diçka do dalë nga rrëfimet e saj apo? Shiko, unë dua të them një shprehje mrekullueshme që e ka thënë Azë Plumbi. Besoj që e ka thënë ai që edhe kur na vinin prangat, varet se ai që ishte njëri i keq, i shtrëngonte fort dhe ata që ishin njerëz të mirë, pra roje, i shtrëngonin but, pra tje dalloje me njerë, pra flasim në një kohë diktature, ku asnjëri se sot të shkollaj me fol, si është ajo, shkollaj të heqësh një qime luanit lidhur, sot flasim gjithë dhe bëhemi trimat gjithë, pra jetonim në një kohë shumë të zymë në atë kohë. Mendoj se është njerëzore, ajo është një gjë që ndodhë gjithmonë, po jo se të gjithë e bëjnë këtë gjë, janë njerëz të mësuar me komplekse, ashtu janë rritur në familjet e tyre, ju ka munguar dashuria dhe në rritjen e tyre, por unë them edhe këtë gjë, sa harxhon kohën, sepse janë disa njerëz të prirur duke shar, ata që punojnë edhe do gabojnë, ne tani jemi duke punuar, duke folur, mund të themi edhe një gabim, po mund edhe të qeshësh me atë gabim, por kur sulmojnë njerëzit, i quajnë gjithmonë, ja ignorantët, ja këta, ose kur shajnë të rinë, me të drejtë më vjen jashtëzakonisht keq, sepse mendoj që janë disa njerëz që pa punuar, qëllimi i tyre kryesor është vetëm të kapin tjetrin. Dhe sot bile kam bërë një status që më tepër më pëlqej të punoj dhe kam nxjerr foto nga zyra në punë që punojmë nga mëngjesi deri në darkë, se sa të harxhoj kohën, se edhe kur kritikon duhet të harxhosh një kohë. Dhe koha është shumë e madhe për të bërë kritika, ose kritika me argumente, pasaj është diçka tjetër. Po, nuk ka kohë të bërë një kritik profesionale për Ritën. Po, edhe sharje. Ama, bravo. Ama, ka disa momente, unë tani mbyll sytë dhe mendoj dy momente që të kam djerë ty në këtë trusnin e ignorantëve online në botimin e vrimës, që besoj tja se kishe paramendu gjitha të presion. Jo, asnjë. Po, ashtu edhe në pjesmarin të dënë festival ndaj e Bana Gjatës. Janë këto dy momente që ti ke thënë, si mundet gjithë kjo gjuhë rejtje online të vinda një personi? Gjuhë rejtje online edhe me një rejtje të tilë që asgjë... A kishe frika të ditë të hapje celularin nga gjithë kjo... Normal, ajo nga që isha mësuar me libri vrima dhe kjo pjesa e tjetër e festivalit isha më e qetë sepse kisha shumë mbështetje në pjesës dhe intelektuale. Në rastin e festivalit, dhe më takonin njerëzit rrugë dhe thonin, shumë mirë e bë zgjedhje, se dhe ne ishim me këtë zgjedhje. Ndërsa në rastin e librit vrima, unë pata edhe shumë intelektual, i kisha kundër të, dhe ishte shumë e vështirë. Ndërkaq, ai libër më buri me shumë lexues, dhe pasaj njerëzit kur e lexuan, normal edhe në përmjet medjave që thash fjallën time, dhe pastaj u bëra edhe unë me rethin tim të njerëzve cilët më ndjekin, më lexojnë, edhe që më, edhe sot e kësaj dite më ndalojnë rrugë, dhe ato fjallë që i thati juve këtu, mi thonë në rrugë dhe kanë dëshirë, dhe është, nuk ka kënaqësi më të madhe. Mendoj që në këto kohë në medias online, të komerçit në muzikë, në teatr, në film, her pas here duhet pak komerç dhe letërsi, që do të thotë, mendoj që gjithmonë erosin e letërsi për shembull i trajtuar në forma të ndryshme se ti ke atë nën tënde, gjithmonë do të zhurmoj, edhe nëse nuk do të ishte vrimë, apo një titull tjetër apo një vend tjetër, gjithmonë do të rondiste, janë kaq shumë të lidhur shqiptarët me erosin underground po edhe direkt. E keqja më e madhe është që kur bëjmë shakara për gjërat erotike, do të thonë në të gjitha bisedat shqiptarët i përdorin se kanë problem. Gjithë problemi është kur ti e thua në mënyrë serioze,
Kur ti bën një fjalor, si bëri profesor Tupja, kur bën një libër, dhe ata çfarë thon pasaj? Ata shohin librat dhe thonë si s'kan turp këta, këta e mbajnë veten studiuse, e kështu dhe merren me këtë gjë. E kupton, ndërsa në bisedë ata janë shumë të hapur në çdo bisedë. Mund të përdorin fjalët si të duan, por i trondit ajo gjë, dhe aq më tepër, edhe shqiptarët kanë lexuar letërsi moderne, jo se s'kan lexuar, po i tronditi ajo që si mundet një shkrimtare shqiptare, aq më tepër femër, të përdori një fjalë që quhet epizëm në një kohë kur sipas teorive moderne letrare nuk ekzistojnë fjalë të pista, mjafton që ti të bësh art. Po nga ana tjetër, gjithçka që shkruaj nuk është qëllimi im që të bëj letërsi erotike, është larg temës erotike. Erosin unë e kam si filozofi dhe më del gjithandej përpara. Ai lidhet me instiktin. Pra si e përjetoj unë temën e adheut, si e përjetoj temën e diktaturës, si përjetoj gjithë temën, dhe ajo do s'do Erosi qëndron aty brenda instiktit. Flasësh me gjuhën e instiktit, është një mrekulli. Po ndërkohë, në mesin e shumë botimeve të bukura, të vlerësuara, si ndihet Rita kur për shembull to të tjerat janë lënë në arest publike, në kuptimin e zhurmës të diskutimeve, dhe janë marrë vetëm me atë gjën. Pra është zhurma që krijohet që ndoshta i bën një reklamë të mirë botimit. Kur autori është i gjallë, ndodh gjithmonë kjo sepse çfarë do? Njerëzit kanë bërë gjëra akoma më të mira pa ulur vlerën e vrimës. Patjetër, mua më thoshte gjithmonë partneri im. Gjithmonë thoshte partneri, ke bërë revolucion në tekstet shkollore, në librat e gjuhës, mënyrën si e trajtojmë, letërsinë që u fut një mënyrë komplet jo ideologjike, po u fut një mënyrë tjetër. Gjithë nxënësit kanë punuar me çelësin e letërsisë që përgatiteshin maturat. Do të thonë kam pas shumë kënaqësi nga puna ime, profesioni im. Por ama njerëzit është bërë gjithë ajo shtëpi botuese në Kosovë, Maqedoni këthe. Jam presidente një kompanie gigante, për çfarë kemi bërë? Por normal, ajo quhet ajo themra Akilit dhe mu pëlqen sepse në art duhet të kesh një themër Akili. Arti nuk është, arti është edhe për tronditur. Arti nuk është si një pikturë e bukur gjyroz që e bure në murin e dhomës gjumit për ta kundruar. Kështu që në këtë pikë mu pëlqen ajo që ka ndodhur. Dhe mendoj se ka edhe krijues mendoj që e kanë zili atë që më ka ndodhur mua dhe jo atyre. Okej, okay, mirë. Bësh ndonjëherë ftohtë me veten për të thënë si lexuese, jo si botuese. Tani ne nga vetja nuk dalim dot, po si një lexuese e Rita njëri thjesht, si e shikon në Ritën si poete? E ke menuar ndonjëherë me bërë një autovlerësim? Çfarë letërsie vjen e Ritës tek Rita? Shiko, ajo që vlerësoj ke vetja është që gjërat më kanë dalë aq spontane, edhe libri i fundit, për ta parë botën që mbas një vulkani, sa ishte një vulkan, mbas një vulkani rilind jeta, pra ai cikli jetësor kozmik ta shofësh në momentin e parë. Ose edhe ti thuash të dashurit vëlla, në një kohë kur letërsinë shqipe dhe Lazgush Paradesi i ka thënë të dashurës motër pra njifen, vlonjatët i thonë motrës vëlla, njifen është një tjetër debat. Pra, të gjitha këto gjëra kur i lexoj tani unë e di që kanë dalë shumë natyrshëm. Por unë e xhelozoj veten sepse unë shkruaj rrallë, sepse presa të drejtë frymëzimit më vi. Dhe them, si kam shkruar këto gjëra? Unë i kam shkruar dhe më pëlqejnë ato që kam shkruar sot. Sepse ka raste kur bëhem edhe kritike për gjëra mos e kisha botuar ta zëm për vëllimin me poezi. Por në përgjithësi nga që botoj pak e shoh veten edhe lexoj rrallë gjërat e mia, unë kënaqem. Frymëzon Tirana. Nëse ka një njëri që s'ka lëvizur fare nga Tirana dhe në njërë gjelozoj ata që kanë jetuar jashtetit, ja mu, s'kam lëvizur, ka që mënyra e punës time dhe gjithi dhe ka marrë një kënaqësi që ditën që kam lindu, kemi jetu ke rruga Kavajës, nga marteniteti më kanë quar ke rruga Kavajës. Këtë transformimi i Tiranës si të duket të thonë, e rritur mes Tiranës, Tiranë. Më ka dhëmbë normal, sepse ajo është nostalgjike, pa u futu në politikë është nostalgjike. Po, te çështë. Unë shoh fotot e në kohën që ishte teatri dhe ndjej shumë nostalgji, ë? Kam foto shumë bukura dhe them, ose kemi pas bërë shfaqje ose kur ishim vegjël pallati pionerëve normal, por koha ndryshon dhe ne jemi vende në të cilat ka shumë ndryshime, ne nuk jemi si Gjermania, Italia, Roma, të cilat janë zhvilluar në kohën e Enver Hoxhës, ti u bën vetëm pallatet uniforme. Kështu që ne jemi një vend në zhvillim e sipër dhe ndërtimet do ishin gjërat kryesore që do bëheshin. Pastaj me kriter, pa kriter, ajo është gjë tjetër. Po ke shtetet fuqishme të cilat qëndrat i kanë kushtet disa vite dhe 100 vjet përpara ti shohësh
do shofësh njëta gjëra. Ka memorie. Por kanë memorie, mendoj se në disa raste patjetër që është fshir. Do të mund të bëhesh një gjërat shumë të menduara, po po të mendosh pasaj që me njëherë mbas 90-s ndodhen ku kishim ne kulturë demokratike. Dhe kujt mund t'i kërkosh llogari, ama mbas 20 vjetësh, 30 vjetësh normal që të gjithë duhet t'i japin llogari nëse prishin memorien e një vendi. Cila ka qenë ndjesia jote e parë me lirin pas rrëzimit të komunizmit? Ndoshta një ndjesie edhe emotive, njerëzore. Kjo është liria? Ku ka qenë trondita jote e parë me lirin? Në atë kohë unë isha bish, me sa kam lindur vajzën, ishte tamam viti i parë i demokracisë, unë kisha lindur vajzën. Dhe gjithmonë e lidh që 30 vjeç është bërë demokracia, 30 vjeç është bërë vajza ime. Dhe vajza ime është jeton tani bëri masterin dhe jeton në Evropë dhe më duket sikur ka ca trinj që vrapojnë më shpejt drejt Evropës, sesa sikur ne kemi ngel vend. Dhe kështu e bëj, në mënyrë simbolike ky është krahasimi që bëj. Mendoj që ne ka shumë ndryshime, asë si diskutoj rrugët që janë bërë gjithka tjetër, dhe duhet knaqemi me qëndrat e disa qyteteve me gjithka. Por mendoj se hapja e mendjes, ne lëmë për të dëshiruar, dhe mendoj se nuk investohet. Mendoj se qeverit e quajnë luks, hapjen e mendjes, po ky vend mendoj se ka nevoj për lider shpirtëror, ka nevoj të investosh për mendimin akademik, të investosh për hapjen e mendjes. Ju jeni përpjekur, ti e kolegët e tua, drejtues të tjerë të shtëpive botuese të bëjnë një hapje mendjesh. Por fatkesisht, nëse hap një edicion lajmesh, në Shqipëri ka ngjarje monstruoze të krimit, të dhunimit. Jemi këtu në një shoqëri që duket sikur çdo ditë vret një grua, çdo ditë dhunon një grua. Ju e jepni kontributin tuaj, nga ana tjetër është e kundërta asaj që bëni. Kush është shkëndija e këtij kaosi social. Po e një kaos social rritë. Dhe të mendosh që janë të shtuara gratë, jo, dhe mu më vjen keq për këtë gjë, që janë shtuar gratë në qeverisje. Dhe ti do të dëgjosh prej tyre se çfarë bëhet konkretisht, sepse në fundit bota ka, nuk është problemi vetëm se ti e more Putemburg, edhe e dënove, problemi është se ai ka vrarë dhe ai tjetri ka vdekur dhe nuk e ngjall dot, ajo grua është dhunuar ose ajo vajzë është përdhunuar dhe ti jeta e saj duket sikur mori fund. Në këtë pikë unë mendoj se edhe këtu nuk ka buxhet, nuk ka investime që ti të mundesh kesh këshilluesin familjar, të kesh siç është në botë, ke avokatin tënd që quhet që paguhet shumë pak ose me sigurimet e tua. Por ama janë aty në Por ama i ke dhe i ke para se të ndodhin këto gjëra, se jo në botë nuk ndodhin, por kaq shpesh sa ndodhin këne, ky është problemi i madh që psikologët në shkolla, domethënë a nuk flitet që ekzistojnë, por që ne nuk shohim me sy tan vërtet që të vi dikush dhe ti ke një problem në familje, që ti ta ndalosh, edhe ndarjen mund ta ndalosh nëpërmjet këshillimeve. Edhe dhunën mundet të ndikohesh, po edhe të ndalosh. Etje seksuale të lidhur edhe me ngjarje të tmeshme seksuale, mendon që në këtë vend duhet të kenë shtëpi publike, Rita? Mendon që do të ndikonte kjo në zbutje shiko, në një etje të latashme, horror seksuale me ngjarje të frikshme? Unë mendoj se ne jemi një vend, unë nuk e gjykoj fare shtëpin publike, do me thonë në vëndet e botës dhe kure kam dëgjuar edhe absolutisht qofte edhe gjitha lojet që quen ndryshime nga normalia, nuk e gjykoj. Por mendoj se je një vend kaq i vogël, je një mjedis që mund të aqush akoma provincial, se ajo gjë mund të krijoj akoma më shumë probleme, sepse ti e nje, kush do jenë këto, do importohen, do vinë, do shkoj dikush, do shkoj i trëmbur, dërsa në botë, që janë qytete gjigande, a i tjetë, se shiko, problemi është mos shkosh i trëmbur, pra në qofë se ti do të shkosh, shkon me, je një person i rritur, shkon me vetë dje plot, ato vajza janë të kontroluara, kanë zgjedhat profesion, je i kontroluar, brënda një ligjit caktuar. Ndërsa u mendoj se këtu mund shtojnë probleme. Jo, po jo se jam kundër, mendoj dhe mu ta kem shumë gabim, por mendoj... Fakta analiza është të drejtë, se edhe ndoshta zonjë... Kemi vëndi vogël, po, jemi vëndi vogël. Tani, Rita më ka nisur 5 këngë, 5 ta Rita, unë kam 5 milion, sigurisht mund të kete edhe 10 milion, por do të ullëtojmë pak me disa momente që dy të parat, kur i dëgjova, më bëtë deja vu, unë jam njëri që jam rritur me festivalin e këngës, edhe kam aq shumë qeva të drejtë festivali, dëgjojmë pak këngën e parë.
dhe po flasim për fillimet e demokracisë. Dhe është ka qenë edhe një nga këngët me një tekst tënde shumë të bukur që ka bërë diferencën. Ndiheshe erosi në atë tekst Rovena Dilos, Rovena pastaj simpatike po ashtu. Shumë kinge. Ka qenë një nga momentet e para të tua si poete në këngë, Rita? Jo, se ishte një këngë tjetër, pesë fustane dhe adhuruse që ishte në kohë. Mos ma trego. Ndjesia me këtë këngë? Ndjesia ishte tillë, unë e punova një kompozitori Maksim Sheu, ishim komshi bashkë dhe më tha dua tekstet e tua se s'bën dhe mua sa më kishte dalë libri Vargjet për folura. Se shiko, unë edhe titujt e tjerë kam pas provokativ, për shumë një titull Shija Instiktit, nuk është vetëm vrima titull provokativ. Dhe dërkaj... Ije i ki prap, ëndrën nuk të aprish, but për si një mas, nën kuver dori, edhe kur u bë kënga, Alqi Bushnjaku, besoj e ke dëgjuar, ndjes pas të Alqi, edhe më tha, dëgjuar Rita, tha, këtë këngë do të bëjmë pa tjetër, po më thonë që këtë fjallën shtrat duhet të heqim. I thash unë, po po e ojqe fjallën shtrati, thash, i ku kënga. Shkoj gjithë kënga. Po si, po ja se i ki e vinë në shpinë tënde, ose në domë, ose jo po në guzhini, thash, dhe nuk arroj. Dhe pasaj u bëdhen me kompozitorin e mrekullueshëm Ferdinand Dedje, dhe, jo, më falë, Pesë fustanet, Maksim Sheu e bëri këtë Kur mos më lësho, dhe Rovena Dilo pasaj ka qenë në kulmin e vetë sa kishte ardhur nga Greqia, ishte, kam pështype se ka qenë festivali pranverës që bëheshin atë ko, dhe unë atë ko isha në Greqi në kursin e filozofisë, dhe mua më dërgonin, më thoni vazhdimisht, dëgjohë se këtu po bëhet, po këndohet kënga jote, dhe unë isha shumë e lumturuar se mori dhe çmim. Ka përshtypje çmim të dy. E doje ti apo ishte zgjedhje e kompozitorit? Jo, e kishin zgjedhur ato dhe pasaj njerëzit më thonin, mos e ke motër, sa shumë gjani, ç'a jeni me njëra tjetrën? Ishte shumë bukur, shumë seksi dhe rrotullë. Po, në atë kohë Rovena ka qenë shumë sensuale. Është tani kënga që foli pak se nuk e la, Ermal, ma prishin surprizën, është kjo. Dhe është kënga e parë që është bërë me performancë, që u bërë në festival. Pra, si është e bërë në njerë këngë që të shoqërohe, edhe Redina, po Redina me kaçurelat e bukrat, zezaj që është e veshu si mashkull, balerinët, kjo si manekin. Ta që nuk e di se kush e ka bërë koreografin, po bile kam... Ka qenë nga performansa që... Po një performansë që... Po, dhe muzika edhe teksti i këngës ishin komplet ndryshe nga çdo gjë tjetër që bëhej. Edhe... Kjo e pesë fustaneve, këtë desha të thoja, që në atë kone kishim shumë pak fustane. Dhe në përgjësi... Një fustan për 1 milion bërgjësi... Përgjësi shë e zgjidhim të tilë, që në gjurat ishin ndryshme, modelet ishin ndryshme, se tani nuk e dim sa kemi, normal, po të se shumë i sa e grave. Jo, neve për shumë, nga duke të Rita, po për shaka, jo, pesë ishin ato, pesë edhe gjitha me ngjyra, pa jo, kur shkrova pasaj që kur është i bardhë, mund të të bjerë një njollë, se normalisht kur ti vishesh me gjyrat bardha, gjithmonë është frika e njollës, dhe pasaj simbolikisht është frika e mëkatit. Dhe nuk mund të mungon dhe simbolika në këtë drejtim. Po, sot si shikon këngët shqiptare? Je e të requr apo gjithmonë ke një kureshte për tekstet shqipe në këngët shqiptare? Po, do me thonë, shumë, ka edhe gjërat të dopta, diskutohet, ka gjërat dopta, ka dhe shumë që kalojnë në ekstrem, normal vulgaritete, po ka edhe tekstet mirë, ose duhet me qënë dhe i qik me konë, sepse po që korsh edhe tekstet të rive, i popi, ose, jo, nuk e kam, po nuk e kam, sepse gjërat ndryshojnë, gjëra ndryshojnë, se atëherë pse nuk e kanë njerëzit dhe në atë kohë, ku na çmendën me partije, me bilbila që këndonin në fushë. Po e njëjta gjë është, këngë bosh ishte atëherë, ke edhe këngë bosh sot. Do të thonë, atëherë nuk shqetësohen, thonin ishin të bukura, ja. Sepse është ideologjia. Ndërsa tash i mënyra se si po pëlqesh, sidomos këngëtarët kosovar, kanë zërin e plot, kanë rimat bukra, sjellin tekste të mira. Tash jo gjithmonë teksti duhet të ketë ato mesazhet e jashtëzakonshme, se mund të jetë, se varet nga lloji i muzikës. Baladat i duan tekstet filozofike, tash balada si Jim Morrisonit, Jimi Hendrix e balada të tjera ti sot të këtyre këngëtarëve të mëdhenj të rockut që i kanë shoqëruar me muzikën e vet baladat, ti nuk mundet ti nuk mund të jetë aq kollaj për të gjetur, ëh? Do duket ky diskursi që janë filozofike. Janë brezat dhe kot. Pra, brezi i Ritës është më i mirë se brezi këtyre poetëve të rinj, apo këngëtarët e kohës së Ritës
her pas here ka një krasim që unë se kam kuptuar kur. Unë jam dakord fare, edhe kur kam qenë re gjithmonë kam thënë që kur të vi në një mort caktuar s'kam për ta gjykuar asnjëherë trin dhe mund të jente njerëzit që nuk e gjykoj fare. Se ke parë talon krasim. Po nuk e kam që them dëgjose ishte mi bile në një nostalgjia nuk të lë, nëse e kthe në sistem nostalgjin, ai nuk të lejë të ecësh përpara. Kështu që e kuptova mirë. Një tjetër melodi zemre për Ritën është kjo. Gjithmonë, sidomos në femrat, kemi shumë dëshirë kur na pëlqen një këngë ose një personazh filmi, një aktor, ta kthejmë ke vetja. Dhe kur i lexoja vargjet, sepse i ka Leonard Cohen vargjet, i ka fantastike, është më parë poet, edhe nga zëri është më shumë poet, pasaj normal është këngëtar, muzikën shumë bukur, por interpretimi të zakonshëm edhe ajo, ato vargjet që unë do t'jem pranteje, nëse do më duhet të shkoj në ring, të shkoj për ty, nëse do duhet një baba për fëmijën tënd do ta bëj për ty, nëse të duhet një shofer do ta bëj për ty, dhe gjitha këto gjëra unë i shikoja dhe i them partnerit tim, dëgjoj, i them, kjo këngë është tamam sikur ta kem shkruar unë, se ti për mua i ke gjitha këto. Dhe një herë madje kam bërë një status dhe i merja me radhë, ti do shkoje në ring për mua dhe i thoja, po, kur gjithë bota më sulmoi ti më dole përpara për të më mbrojtur. Ose e kisha fëmijën e vogël ti më the po do bëjmë dhe babai i fëmisë tënd. Do bëjmë shoferi yt sepse gjithmonë bunim dhe shaka ne udhtonim pafund në rrugë, rrugët e gjata dhe thoshte dëgjoj thoshte se tani jam burr, jam kthyer në shoferin tënd. Pavarësisht se unë jap makinës, po gjithmonë në përgjithësi rrugët e gjata i jep te partnerin dhe e gjithë kjo këngë ishte brënda të gjitha atyre gjërave që gjithë me doja unë dhe gjitha sa energji dhe prymës së dashurisë që kemi në çdo me thënë, ti jesh një burë i vërtet për një femër. Sepse burat mund të të duan, po mund të të duan edhe fsheurazi, dhe kur vjen puna për të nxjerë gjoksin për para, fshihem. Burat, e që në hapë një temë tjetër, ka, Rita. Ka, do flasim prap. Këtu më ke Ermal Peçi, vajti ora, e shofe, kam fyer kohën televizive, po ja do e mbaj dhe pak fare. Humbim njerëzit fizikisht, si në rastin tuaj, por edhe se ndahemi, it's over. Ndari, duhet na trëmbin që nuk troket më dashuria, apo dashuria është të djera? Absolutisht, për mua mund tjetë një dere hapur për provu eksperiencat tjera. Për kundrazi, duhet tjenë, qof ndarjet, qof dekjet, janë dyer të hapura që jeta për ty, do vetëm duhet i mendosh, sikur gjithë energjia e Zotit ka ardhur te ty për të thënë, dera është e hapur se të pret një kapitull tjetër i jetës. Okej. Okay. Një tjetër melodi zemre për Ritën është kjo. E di regjia jemi të merr me kohën, po e dëgjojmë, jepi. Kam rënë dashuri me këtë këngë. Me partnerin tim që kisha, kemi qenë në ditët e Naimit në Teto, hypëm në makinë e ti se naftoj me disa miq, unë ula para, dhe më kishte zënë gjumi, isha shumë e lodhur. Dhe në autostradë aty duke shkuar për në një lokal që po shkonim bashkë, dhe me tingujt e kësaj, dhe në një moment, dhe kur hapa saj, punë sekundësh, ishte, thash sa paqe pas ka këtu te kjo makina jote, dhe sa paqe ka kjo këngë, dhe aq më tepër më pëlqeni, thash, sepse unë jam, i thash, crazy. Dhe e ndjeva që aty më pëlqente, të binte dashurim me një grua që ishte crazy. Kjo është, do me thëmë. Je romantike? Jam, po jam edhe shumë e këmë në tokë. Do me thëmë, nuk jam një romantike që të pluturoj dhe si një zonjë bovari të kërkoj gjëra dhe gjo se pas që dikush ka quar lule dashës, dua unë lule. Pas se ka bërë diçka jo, unë kam bërë gjithmonë gjërat e mija, kështu që e quaj veten edhe romantike në momentet saktuara, po më shumë jam një person me këmë në tokë. Dashuri e Ritës nga Rita për dikë tjetër si është dashuria jote? Mendoj se hyke njerëzit që falë shumë dashuri, kam shumë energji dashurie, dhe gjithmonë i ndaj gjërat, në kuptimin asaj që gjithë e din, sepse këto janë miqë që ndu shumë, janë shoqet që duar shumë, prindërit kanë vëndin e vetë, gjithmonë njerëzit e mu kanë vëndin e vetë, dhe kjo më ka bërë që të mos jem një person egoist, po mos i lejoj dhe të tjerët që të bëjnë xhelos për mua. Do e kishe Ritën shoqe? E ëndërroj, po them, më mirë që gjithmonë shoqet i kam pak më të ndryshme se vetë. Okej, okay. Më lejoj që këtë bisedë mbushur plot me doza dashurie, ta mbyllim me këngën tënde të fundit, duke të falendëruar shumë, duke të falendëruar edhe për bashkëpunim personal me botimet, duke të uruar shumë sukses tek Panairi. Faleminderit. Edhe për këtë energjinë e mirë.
jeta është një vals, më lejo ta them kështu si valsi I lumturisë, e dëgjojmë pak valsin e lumturisë dhe përfundojmë me të madhen vaçe për të thënë si një mesazh që jeta është një valsi lumturisë. E di pse më pëlqen kjo këngë, sepse në kohën e fëminisë time, prindërit e mi sa herë ditën radio fillonin të kërcenin rreth e qark dhomë. Me puzzle-in. Dhe është? Mendoj se është Rita Ora. Nga që thashun që ka një lidhje me Shqiprin. Se po? Asa e zhuar që e ti. Ja ta shojmë edhe njerë të plot në ekran. A është Rita Ora dhe a nisim javën me një fituese për inat të qëtësis tënde që nuk na I the një fjalë të mirë. Nuk është Rita Ora dhe nuk e bëj për inat, por në fakt nuk është. Të përshëndes, gjithë të mirat, falinderit shumë për telefonatën, u bëra gati me fjalët se është loja rekord, por jo, u ngatrua me Rita Orën. Është një përgjigje që ju bën ju në mënyrë absolute të shmangni Rita Orën. Dua Lipa nuk është bjonde, kështu që mos ma konsumoni si emër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe e dashur, me kë po flas? Mirë se të gjeta, me lumen. O, sa e dashur qërke, si jeti me shëndet? Mirë. A je vaksinuar apo do vaksinohesh? Do vaksinohen. Po pse nuk e ke bërë, më thuaj të vërtetën, e ke pak me frikë, nuk jo, beson të vaksina? Jo, COVID-in kam sa kohë kam kaluar, dhe në basit të kaluar atë kohë. Këtë drejtë, se thonë të pakton që duhen minimumi 6 muaj, dersa antikorpe të bëjnë të vetën. Po. A mund të di si e kalove ti COVID-in? Me temperaturë shumë, me angst, me... Jam një qikë tipi fort, këshu, kisha shumë simptoma, por, mirë. Kush kujdesej për ty, kur isha me Covid? Urdhra? Kush kujdes për ty, kur isha me Covid? Im shoq. I cili, besoj, ka qenë me mask, apo në emër të dashurisë sa edhe ju bëtrim? Edhe mask. Do të luaj me fjalet, me personajin, me filmat, apo me këngën? Me fjallën. Okej. Okay. Për zonjën tonë të dashur, për 10 sekonda, të ka qëlluar e thjesht, do më thua 7 fjallë që nisin me fosë si foka. 3, 2, 1, pa që fatë? Foka, fokus, folklor, fol, fondacion, formacion, fort. Bravo! E po thoni ju që ata që i ka zënë COVID-i, kanë kaluar COVID-in, nuk kanë energji, nuk kanë dinamik. Zonja, jo 7, po dhe 77 të jep të. Lodhja të jep fort. E dashur të jeton në Tiran? Po. Do t'i jap një kupon 2000 lekë të reja, të shkosh tek Lagjoja Tiran, të konsumosh çfarë të duash brenda kalasë Tiranës. Të përqafoj gjithë të mirat, Lagjoja Tiran, menuja e frutave të detit është gjithmonë kryefjala, por mund konsumoni edhe pizza ose edhe produkte mishi. Faleminderit shumë edhe Dr. Smile për kuponin 5000 lekë të reja. O Ermal, o vëlla, na I thuaj të kishume të vjetra, 50000 lekë të vjetra. Faleminderit Orsi Hair System ka 50 euro. Kupon nga leku shkojmë tek euro, ç'të bëjmë tani, kjo është jeta jon. Dhe më pas shkojmë tek Medex, nëse klasin mbretërore shija juaj zidhni Medex, trajtime dhe produkte po ashtu estetike fantastike. Ndërkohë që unë me shumë dashuri falenderoj dhe përshëndes Bulgarini Elbena, ju e patë edhe në spotin para programit, koleksion I ri, nxitoni tek Top Tani Center dhe Ring Center. Telefonata është gati. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Faleminderit. Me shëndet. Falendim. A, të keqen. Nga telefonon? Nga Kolonja. Ua, e po duar trokitje për Kolonjën, se tani ka filluar të na vi shumë shpesh Kolonja. Më lejo të t'i jap një informacion shumë të bukur. Që pas pak, pasi ti të kesh mbyllur telefonatën, do të kemi një elektriciste zonjë, e cila na vjen nga Kolonja, do t'a kemi në studio. Kështu që do dëgjosh historinë e saj shumë të veçantë. Me çfarë do t'luajmë? Me fjallët. Me fjallët. Po pra, për 10 sekonda, do më thua 7 fjallë që nisin me ga, si gazi, na u shtrejnëtua që gazi, po s'kemi që të bëjmë. 3, 2, 1, fat. Gagati, gazi, gomari, ganiu, gachua, gol, ganimete. O zemra, po vetëm me ga, jo me go, vetëm me ga. Vetëm me ga. Tre. Ga, ja, edhe njerë. Edhe njerë. 3,
2, 1, hajde! Gazmin, gazgal, gaqo. Janimite. Hajde të pusë fort të fale a kolonjës, gjithë të mirat, ato roshnicat s'na i sodhën kur, ne do të shkëputemi apo e presim në një të fundit, shpejt, bas të fundit, alo përshëndetje. Telefonata? Përshëndetje. Ja, një zotri, me këpë flasë? Me muarremin. Nga telefonon? Nga Konza. Me qëfar do të luaj, me filmat shqiptar, me këngën, me fjallet, me personajin? Pa me fjallet e me fjallet. Hajde. Edhe firma shqiptare janë shumë të thjeshtë, është gjetur këmishat me dyll, por me që do me fjalët, për 10 sekonda, 7 fjalë që nisin me L si elefanti. 3, 2, 1, paç fat! Elefanti, Eliona, Elmira, Elzoni. Elbasani, Elbasani, buku, Elbasan. Të përshëndes Kamza, gjithë të mirat, pak publicitet dhe rikthehemi drejt për drejt, mos u largoni, ky program është i drejt për drejt, rikthehemi pas pak.